Edhe i pyetët fundit në funksion të kësaj, çfarë ishte marrëveshja ushtarake me Turqinë? Lidhet ndoshta edhe me këtë? Turqia ka qenë aleat jon i ngushtë edhe para se ne të futeshim në NATO, ka qenë një nga më të afërtit pas 90-s. Na kanë ndihmuar jashtëzakonisht në sidomos në fushën ushtarake, vazhdojnë të na ndihmojnë. Unë kur shërbeja në brigadën komando në vitet 90, kisha në çdo kohë, në çdo moment instruktorët turqë të forcave speciale, të japë si shembull. Marrëveshja ushtarake me Turqinë është një lajm i mirë për Shqipërinë. Unë nuk e kam parasysh konkretisht, dihet që ato dronët baraktar ne i kemi porositur dhe mbase mbrin ose janë në periudhën e trajnimit të efektivit ton, po gjithsesi është një lajm shumë i mirë për rritjen e sigurisë së Shqipërisë. Shikoni këtu, ju thash që unë konceptet e mia janë më tepër ortodokse se sa via zyrtare e sotme, për mirë kuptohet, jo për keq, po shenjat e lëkundjes së qëndrueshmërisë së NATO-s kanë disa vite që janë dhënë. Dhe unë si ushtarak, në fakt, kur mendoj për planet dhe për perspektivën e afërt dhe të largët, mendoj variantin më të vështirë. Po sikur NATO të ndodhë një tronditje e madhe, edhe vendimi politik për të mbështetur ushtarakisht një vend të saj, një aleat të saj, të mos funksionoj, ça du të bëjmë ne? Unë mendoj që ky skenari jon që du të marrim parasysh seriozisht. Tashmë janë kriju gjitha kushtet. Është mbuluar me gjakun e Ukrainasve dhe me betone, me tullat e shkatruara, mendimi pacifist i Evropës perëndimore 30 vite. Janë gati dy breza të edukuar me paqe. Në fakt, historia e njerëzimit na tregon që paqja është një singularitet, është një periudhë në histori, nuk është historia. Luftrat janë, u Churchilli thoshte që betejat, luftrat janë gurët kilometrik të historisë. Të shojmë. Faleminderit shumë që ishe me ne. Shkëputem për një hapësirë publicitare.